sigurisht ka një lindje, ka një vdekje. Të dyja s'mbajnë mend. Thot Jakov Xhoxha, vdekje të qanë tjetri, lindje do qaq vetë. Midis të dy jetës një kujtim i shkret. Njerëzit e mirë, duke mos përfshirë veten këtu, lindi kur vdesin. Njerëzit palonjës vdesin kur lindi. Sigurisht dhe ai i bën keq jetës, se mërzit familjen e dëshpëron këtu e këtu, por është ajo fjala që tha ai miku im Sulcia, që ata që nuk lën mbrapa diçka, një gur mbrapa, do të thotë që nuk kanë qenë në këtë jetë, s'kanë shënuar gjë. Jeta është e dhimbshme. Jeta është një kërkesë që njeriu sa më shumë e sa më mirë të jetojë. Për shembull, them unë, në vendet mirë ashtu njeriu dëshiron të jetë gjatë. Në vendet shkurtra thotë, ah, pse s'më morë o Zot. Se los rol edhe jeta të njeriu. Jeta pa dashuri është si nata pa dritë. Dashuri për çfarë? Dashuri për veten. Dashuri për shokun, për mikun, për të gjithë dashuri. Dashuri për gruan, dashuri për fëmijë, siç tham deri tani. Kjo dashuri nuk mbahet vetëm me të keqen unë tyje, tu bësha unë tyje. Kjo mbahet me shumë la konkret. Kjo mbahet realisht. Kur njeriu e mbron, nuk çpith. Nuk intrigon. Nuk akuzon. Nuk akuzon kur s'ka pa akuza. Të gjitha këto e bën njeriu të devotshëm, e bën njeriu të mirë, të mbahet më. Ka shumë la plot. Vdekja, si thash, është e natyrës. Nuk ashtu, nuk hiqet dot nga pjesa që ka njëri për të bërë. Po kur e ke bërë të mirë lindjen e jetën, është e mirë. Ta ngrejmë një dolli për jetën? Me kënaqësi të madhe.